disa porosia apo disa këshilla në lidhje me thirrsin. Pikërisht do flasim për juve, pasi na shpresojnë që ju të armën me qenë thirrsat ftuesit, ambasadorët e kësaj feje. Mirë po, për me folë për fejnë Allahu Gjeleshanu, apo pikërisht më kanë davegji, thirrës, aja është një artë në veti, është një zanat apo një mjeshtri në veti. Sikur zanatët duhet me perfeksu, edhe daveti, edhe thirrja, duhet me ditë mjeshtrinë e saj. Me ftu rrugën Allahu Gjeleshanu, Gjelle Gjelalu, është një nder i madhë, një krenari dhe privilegji madhë. Jo çdo kujt Allahu ja mundson apo ja fikson kokën e ti qaj ta zgjidhe rrugën Allahu Gjeleshanu. Mi ftu njerëzit ka punë të mira edhe mi largu apo mi pengu nga punë të këqija. Është interesant se si Hasan Basria ju ka thonë këtyve thirsave, i ka përshkujt me një fjallë qëkurt. Ka thonë thirsat apo ftusit janë si kur kripa që jep lezet shijes jetës në tokë. Si kur se gjeda, pa krip nuk ka lezet, është i bajatëshëm, nuk ka i kanëshëm, nuk ka i lezetëshëm. Mirë po, duhet ama pak, jo shumë, se dhe shumë i qitë pri që gjeda. Andaj ftusit, thirësit, që janë ambasadorët, këta njerës janë si kur kripa që jep lezet universit edhe jetës këtë botë. Bile Allahu Gjeleshanu i ka sfidu krejt duke të rëgu dhe duke ju thonë se thirja dhe vetit është detyra dhe puna më e ndershëm. Bile nuk ka fjallë edhe punë më e ndershëm se me qenë thirësi Allahu Gjeleshanu. Andaj Allah i ka thonë Kur'an, wa men ahsanu qawle mimmen da'i lëllah wa amile salihan wa kale inneni minel muslimin. Nuk ka fjallë më të eshëm, nuk ka fjallë më të bukur dhe më të mirë se ata njërës të cilët thrasin në rrugën Allahot. I thrasin njërës, e janë për të bime, e janë për mezlise, e janë në gjemi, e janë të falim islam, të falim namaz, e janë të promovojnë vlerët mira, edhe thot, edhe banë vepra dhe punë të mira, edhe në fund e deklaran inë në nimin e muslimin nëjnë nga besimtarët dhe musliman. Ndërsa vlera kësaj thirës të regohet edhe në përshumë hadithet për nga mejtë alej sato selam, ku një dit për nga mejtë Allah që ka thënë Alijes, o Ali, pasha Allah, nëse ti bërë shkak dhe sebe që një person të lëzohet dhe drejtohet dhe të bëti dhe atë, është më e dashur sa deve të kuqe. Ajde, nëse deve të kuqe që farë vlerë dhe peshe kanë, a, është diçka shumë e rëndësishme. Bile seni ma i shtrejt edhe ma më shumë e pesh në atë kohë dhe sot është devet e kuqe. Devet e kuqe nëse e bojna i krasona me diçka kohën tonë moderne, devet ju përngjojnë si kurse ata pusët e naftës, villat, pronat, palatet dhe makinat. Kështu, nëse dëna me thonë për të të ditin, që i ka thonë për nga mirë allë t'jali, të bashkë i shkak dhe sebeb, që dikush të lëzohë dhe të orientohet, është më dashur se për ty sësa, më dashur se më dhonë deve, deve t'kuqe. E komentu në këta me thonë, sigur se me thonë, nëse ti bashkë shkak, që njerëzit të lëzohë në islam, është më i mira për ty se më të dhonë një pusë me naftë. Më dhonë plët vila, edhe plot vetura po makina. E kuptove? Sot për një rrug shkon prej sabat te imbrome, lodhësh, njërsitësh, mundohësh, e prish gjumin, vetëm me vetëm ta fitoj një golf, një ker. Një golf thasht, 2.000 euro, 2.500, 3.000 euro, thuaj 5.000 euro. A? Ndërsa për ta vetë, s'kërkohet që ka të shumë. Ma pak, shumë ma pak se kjo, ti, bashkat, me foj vepra dhe punët e tua, me fjallë, edhe a i mërë, edhe i përqonë, edhe ozohet, orientohet ka rrugarit,
maj mirë se nafta. Nafta që sot shtetet e mëdhaj përlan, ndezin, luft me styre, vetëm për shkaqka resursve edhe pasurisë që Allahu jo ka dhe njerëze, nafta. E që kjo rruga maj shkurt është. Edhe se vapë shpërblim, edhe pasurin nga kjo dynja. Mirë po, ti ftosh njerëzit të rrugën Allahu Gjeleshanu, du të me pas disa cilësi dhe disa aftësi. Tregova, du të me pas mishtri, zanat, artë, më kënë tërheqës, i tërheqë njerëzit. O dhe zëtë dashur, së pejman këtë krasim, a pa du mja ba me dije, këni po këto që kënë dreqët rrugës e ecin, që i provokojnë djemë, vajzët lavire, e ki po si jo që ti provokojnë, a, loj, loj, gjona, futin e trupin e vetë dhe instalojnë loj loj makijajji, loj loj zbukurime vetëm e vetëm që kur qarkulloj rrugës para të rinjve, ti provokojnë ti të heqin, ti shtirin fitnë edhe josh, a? Pse nasi besimtar për davetin që është me emër të Allah daveti është ka dhe sebe futës gjenet nuk përdojnë kësi gjona që me të heqa ta më konë ma jeshë, ma i buhë, veshe fjallë më të mira që njerëzit me të heq mirë pasi kur që thash, jo çdo kush ka aftësi dhe mjeshtri për me të rreq njerëzit në rrugën e Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalim. Autori thot është interesant. Njerë më ka ndohët duke ndet, duke shku me një pun timën, kaloj pran meja, një buri cili shinte akullore. Kur unë e pyta se çfarë lloj akulloreve ki, ma nxorin mi njërat me njën akulloreve, edhe atë ishin ketë lloj akulloreve, edhe fotët e akulloreve, edhe çmimet. Kështë, ka u befasova. Kështë, ka desh me fitu për akulloreve. E kishte bo me njën, lojt akulloreve, fotët akulloreve dhe çmimit. Thash veti, pse na davegjit, nuk bojme se urse këto, mi ja prezentu njërzve atë më njën ton, edhe lojt e davetit. Qëfar daveti përdo? A do në humanizm? Me mor pjesë? A do në për meqlise? A do në për gjami? A do në për hirtë kuronit? A do? Pse da nga nuk ja prezentojmë i të njëjtin? Ashe, pse nuk e përvecujmë zanatin e davetit? Edhe pse, ne si besimtar dhe musliman, kena trashëgimit madhe, kena thesar të cilët, muna mi a servu njerëzve qëfar pasuri dhe vlera ka islami. Mështuj që s'ka, ne kena shumë, vetëm neve na duen burë dhe njerëzit të cilët kanë dëshirë dhe vullnet të qelik me marë pjesë në hiset këtyve punëve të mirët. Kemi shumë na, s'na mungon madhe. Se dikush mund me thonë, valla, unë e kisha punua, mas po kam artikull, s'ka madhë, islami ka fësa dush. Hej, vetëm e busqesh, baje vetës tonë, unë e kam e busqesh, prejnë sabate, mbromje, me emër të lotë, kanë të takoj rrugës, apo në shtëpe, apo në duqan, apo në qarshi, apo në gjami, vetëm kam e busqesh. Që, vlerën veti. A dhjeti ka thonë për nësëm, mjafton besimtari mjë qesh, besimtari të është sadaka. Keshë. A, mësutu se nuk është avret minëzirë dhamë tjeshtë, zdo minëzirë. Jo nëzjeri, keshi, busqeshi, amëll, amëll leja njerëzve. A, ju i thartë, i zymë, i vrashtë, që i përdojmë në shprejsh, shprejmë bugarë. A, se i kam me të vetëm këtyve i thënë në vrashtë, tronë. A, po do të më konë, i amëll dhe tërheqës. Do gjën nga historia Rasulullajt, a.s. nësa kina shemë dhe i rënek, se për nëmëri ka vëprut një tërbetot, na duhet të ndjekme dhe të përcidhme. Për nga mirë, Allahot, kur unis me shok të vetë, unis një me bë umrën. Umrën është të vizitoj shqabën, jash kost haqit. Mirë po u pengua nga kureshet, ata nuk e dishin. E atere, kureshet i pengonin që mos marë, edhe kanë dërgu një grup delegacion me bë negociata, që me bindë Resulullajin, mu tërheq, s'ka, ti nuk mush marrë mek me bë umrën. Mirë po, njërin nga ato që ishtë bajke e negociata, ishte Khalis ibn al-Qame. E kure po për nga mirë Allah të këtë personin, parëse me afruaj, ju thash shokë vetë, në zërnja të kafshet, kurbara që i këna bën jetë, nami thirë kurbana, kur ta bën umrën. Nga se umrën dhe haqë kurbat, do të me thirë kurbanë. Edhe qka, tha nxerja, pse, këta e boni për nga mire allojt nga sedit se që qyky, nga delegacioni kurejshve, këshur një shëntrojnë këj madhërën të qabën edhe kurbonat. Kërja qitë kurbonat, a, kjo ndalë, se ka madhëru kurbonin,
Atëherë është kthy tek shoqëria vet. Ky mushrik duke thon, "Thmirret ju. Si kërkon ju me vrah kët burr Muhammedin alayhis salam, i cili ka sjell kurbana me therr çabe. Kurbanën se në shenjt. Si do ne me myk, nuk kanë me bën luftë. Ky ka me ky në ibadet, në ritual, pastaj kthehet në vendin e vet." A e kuptuat? Edhe natën me përdoksi mjeshtri, mi të heq njerëzit. Me shiku se, aje qëri ka ardhë në mëgjlis, apo është interesun për fejnë, qka du të mi afru atina, qka du të mi promovu, do të me diktu, a, qfar tipi nga njerëzit, edhe mi afru. Ka qenë njani nga filozof të madhë, i cilë ka pasimin Roger Garodi, që ky kër ka pranu fejnë, ka thonë, kam lexu këtë fejtë, kam lexu këtë filozofit dhe ideologjit, edhe ka marë përfundim, se qëtoj ideologjit filozofit, shumë pa kanë madhë, nuk kanë për me kaldu vlera, mirë po, kishën shumë misionar, shumë thirësa dhe davegji. Lexova dhe islamin, e po se feja Allah të është feja cila është madhështore, ka shumë madhë për me tregu, ama pak i po është ftus dhe davegji, edhe nëjna pak. Mi thirë për davet nuk vinë, mi thirë për biznis shkojnë, për dunja po, për sport po, për me dalë mbrami me brejtë kanko, ama nuk vinë për feja, a me feja, njëry e fiton razëllëkin Allah, knasin Allah të dhe ma automatizën e fiton edhe gjenetin. Mirë po unë e thamë se e begjitha ta ka sa dush, nuk ka që s'ka heq, ka, po në vëjtët më kanë sa ma të haftë, sa ma të zutë, me pos prirë dhe aftësi në davetin. Andaj për nga mirë Allah të ka thonë shemblë ju me të temë, ose shemblë i shijut, të cëtë nuk i ditë se afilimi, ambarimi është i mirë dhe i bereqeshë, nuk i ditë. Firin duhet, shivje e armet madhe, ka ba për plasje. Jo, në fund kër të këshirësht, mashallah, e ka uji tokën, e ka pastru loj loj beturin e rrugës, e ka fasku ajri në ambientin, ha? Bimet dhe toka breqeti fillon tash më zhvillu më mirë, nuk e dimina, edhe umeti jo nuk dijet. Nështë atash janë dopsu, nështë atash janë, i ka kop plogështia, i ka kop mëlisja, mirë po inshallah, kina shprez dhe ymet se së shpeti kam ju këthi krenaria muslimanve. Vlera e madhe, pra taj cili bat ftus dhe bat davegjin në rrugën Allah, ka thonë për nga mirë Allah, edhe Allah u gjereshallah, edhe me laqët, edhe banor të qilët të tokës, edhe bubrecin të tokë, edhe balena që është në det, kërkon falë edhe istikfar dhe lutje o Zotë, falë aktyve njerëzët të dishëm, edhe ftusit që ftu në rrugën Allahot, edhe këto kanë hisën në këtë lutje, se të jetu ftu njerëzët ka e mara, jo ka e keqa, ka pun të e mira, paramenojë Allahot me loqët, banurët në qilë në tu, bubreci, kret, boj lutje dhe për, dhe dua për ty, a dini pse ban dua, se njerëzët e mirë shka thujnë, kanë thonë disa djetot, pse balejnë edhe peshku bandeti për njerën e mirë, a dini me dit, ka thonë ban dua se peshku thot, o Zot, shqyqër që janë njerës të menqëm, se me pas qenë ignorant dhe budalt, kishin marrë naft edhe në beturina, na kishin e jetë të dejti, edhe na kishme cofa, po? Po njerës të menqëm thonë, ja, më zhuni, gjuni me mas, jo shumë. E pse njerës të menqëm janë të mirë, edhe ja shumë në hajrin edhe kush? Edhe peshku, peshku van lutje, pi budalës, pi ignorantit, pi gjahilit, pi kriminelit, pre mëkatarit, pre zlumqarit, pi fesagjis. A pra ta i malkon edhe bubreci, i malkon gjdo sen, monimen, edhe toka, edhe kafshet, krejt, po po, ka thonë Allah i në Kuran, fëma beket alihimus sema u elardë, u ama kenu mundharin, për disa njështë kesh, nuk qonë as toka, e as qili, as nuk i pret. Pse a ka e ka toka dhe qili, për njështë dhe mira, po monimen, për njështë dhe mirë, kërë vdik njëri mirë, ka në edhe toka dhe qili. Po ko ke qili, a di pse kanë qili? Se qili ka mësu gjithmonë për këti një të mirë, ku ka po punë të mirë namaz, dhikër, dua, kurani, stikfar, puna mirë, ngritët. Opa, si ku që është të natë postimin, ku të ashtë është Facebook, e për hapët kanon, ngritët darë qili, edhe qili këzot, ta është kur dek njeri ju a i ma kanë, se so ku shme shku, edhe toka po ka e ke. Cëta tokë? Qatë venë, ku ki ba sejtë dhe kanë, në gjaminë, se ki ba me një venë sejtë dhe ki ba sa kanë, kanë. Te sova ku këllë të zu kuranë, kanë. Mone men, kanë njerëzit, kanë shtazit, e ka thonë për nga mirë Allah, për disa njerëzit nuk, me vdjekin atina, rahatohet, toka, rahatohet, shpezët, rahatohet, drumët,
edhe çdo sen e ngurt. Po po, kur vdek njeri mirë, nuk kanë vetëm familja, kanë shoshnia, kanë kojshit, kanë miqasia, kanë këtë umeti. Pse? Ka qenë njeri mirë, ka qenë pozitiv. Gjithmonë kur vjen te kamalla keshke, na jep ke selam, na jep ke ka një bombon, na thë ke fjalë të mira, hajde në mexhlise, na vizitoj ke kurusë mushme. Por njërën e keq, mos menone se kanë kojshit, kanë edhe familja. Pse? Shoqër vdiq, se gjithmonë e shton të muzikën, gjithmonë vjen te ideur pian, gjithmonë te kritezonin, këshëra për njërën e keq, por njërën e mi kanë çdo kush. Andaj baje vetës pitash para se ndrujet, bavejn për putë mira, nëse dojnë muqur rahmet njerëzit. Gjithmonë, pse ke qenë produktiv, e një prej gjanave që e ban njëri në të lumëtur, apo e ban që muqur rahmet, gjithmonë edhe mas vdekis ta une, me ka qdo kush për tyje, është thirja davetinë në rrugën e Allahot. Kur thamë davetqi, davetqit nuk kanë vetëm o gjallartë, mon e menë, mos ta bojna monopol se davet i shfish për o gjallartë, davet gjimët muqan qdo kush, edhe doktori, edhe farmeri, edhe qemit me lupë, kujdesin lupë. Çdo kush për ju vëtë më bëhë dhe davetxhi. Po valoj, çdo kush për eve, vetëm se duhet qka metodat mi përvecu. Na e kina po dhe zë të doshur, sa posëri pare shpenzojna për me ndrejt shpije, me bërë dëkurimin shpe. A vavav, vada që këtë sobën, që dhomen du me dëkuru me lampat mira, me drita, me zbukurime. Po kjo kushton 2000 euro, nuk ka probleme dhe 2500, 3000 japë sa problem. Ama du me ndrejqën e me zbukurime qëta, ama kushton shumë sa problem. Sa para argjojna për një abat qefin në nefësit tonë, ha? Shpijin me zbukuru. Pse nuk kam një në pasuri, parët madhe, na pse nuk jopmi, se si me shpik metoda dhe mekanizma të cilet miftu njerëzit në rrugallat. E bëna shpijin për me bëma tërheqë, që e marë musafiri më knash, marë shoqënia, miqasia më knash, familia dhe rethi ngusht, pse nuk përdor me metoda dhe vete që njerëzit mi tërheqë. Ba metoda, që një për këtë gjonave që më përqenë të kjo, mashallah, kini ba këtë vend, në këtë objekt, miftu njerëzit në rrugën Allah Gjereshanu. Se ty kusht nuk ka dëshirë edhe s'ka marak marë në gjami. E ndjen vetën disi si mbyllur, apo nuk muhet më dorzu më lëshu let. Mirë po, ka shansa në përkësi objekat këtil. Edhe kjo është lumë për ata i cili e kanë gjallë këtë vepër të mirë. I cili i shkon se vapë ati, deri sa kjo vepër dhe kjo objekt ka me metë e vazhdushëm. Pse? E kanë gjallë një sen që i një bëse bepë të tashtë, vinin dë gjoni fjallë të Allahot dhe fjallë të pejgamberit Aleyhissalatu wassalam. Dëgjoni, lloj-lloj metoda ka. Nuk ka vetëm prezantimin apo mëxhlisë. Dëgjoni, frika dik në dietar, në thirrë sinjor Abdulrahman es-Sumej, i cili që ky ka marrë një fushat sensibile për me mbledh donacione për në Afrikë. Ky ka bërë davet thirrje në Afrikë. A dhe çfarë donacione? Ka mbledh parë. Se nuk ka vetëm parë me mbledh. Mos mendoni se vetëm me parë mund bëta vet. Ka metoda tjera. Cëllat, që kjo, ka shku në Saudi, edhe ka nxjerë një farë apeli, ka thonë, gjdo kush nga ju i cili ka pas syza, të cëllat nuk i përdur ma, mi jep një muhe, i ka gëmbullu këtë syzat, edhe i ka që në Afrikë, për ata të cëllat kanë problem nga sytë në Afrikë. Me këta, ka bajta vetë. Sobe pojnë dhe pa tjetër parë dhe fletushkë. E, trunin lodhe, shikoje, pa shfa ka nevoj, lodhja jote, malla jote, te dojtë të ku shkona gjenë njerë në vjetë, pa shfa ka nevoj, ti di mas mirëti, nisen që i konvenon atyve, ama ti me këta ja blenë zemrë, kur ja blenë zemrën ta e pëtyje, qka ti thush, vetëm atare, qka kultivon edhe ujit, vlerat mëja, kështu në Amerikan pranu njerëzit, me mija, veta fena, lodhë, në përbet tyve, metodave, sukseshëm, po, bire disa kanë thonë se thire i përngonë sikur se doktorit. E ki po doktori që është kirurg. Atjena nuk i mjafton vetëm me përdor ato analizët e kirurgjis. Pa e thot talip edhe analizët e gjakit. Edhe tensionin e gjakut. Rahet e zemrës. Këtë i din edhe tesi davegji këtë mi pas. Kretë metoda që në përmet kësaj miftu njerëzit në rrugën e Allahut Gjeleshanu Gjellegjelanu. Edhe se cilët ja përdor si pas nevojës. Kar një lips tazit i Aisha. Ka kërku dishka, asit e ajë sa i ka dhënë ati dishka, edhe i ka thonë shkotash, lërgojo. Karë pas e një tjetën ka kërku në vëjtar, i ka dhënë atina dhe e ka hunqë dhe shpia vetë në amrëshim. I ka thonë, o asit e ajë që, pse me këta veprove kështu, me këta kështu, ka thonë, i respektojnë njerëzit si pas statusit që kanë. Diko që ka peshmat madhe, oqë, oqë i madhe, ata du të me respektu ma shumë.
mes aq cilësh majri, mes aq cilësh xhamat, se cili ka statusin e veçantë, ka peshën dhe vlerën a në Islam. Ashtu duhet të më bë Davet dhe thirrje në rrugën e Allahut xhëlal. Çfarë interesant. Tregon një far shok, një far miku, thot autori, kam pas një komshik, një grua që ka qenë nga Amerika. Sër që kam atakuar ata, thot, ja kam dhuruar një libër. Me shpresë dhe dëshirë, ndoshta nitet kam e përçafu fejen. Pas një vitit gjys dëgjova nga gruaja ime, më tha, "Kë kushika amerikanka ka pranuar fejen." Tha u gëzova pa mas. Se çka ka qenë dëshira ime? Si u shkoj dëshirë dikush më bë milioner kënaqet. Dikush ka dëshirë me zonda një femër. Çata e ka? I ulët është, i ulët. E dikush ka dëshirë me bë davet. Njëmën davet kënaqet. O zot, edhe nëse më me shpirtin jam razi. Pse? Me çata unë nesër ditë që jam vetë kënaqura për Allah. Fat u gëzova pa mas. Pastaj shkova edhe ja urova, i thash elhamdulillah që zgjidhe fejen islame. Gjash bisedës me atë amerikongën, e pyta, kjo më pyti mu, thot, a e di, kush ishe shkak që pranohu në islamin, tha unë thash në veti, para se mi të nësoj, une të më konë, se une, gjithë mund, shpesh i kam dhonë libra, duke me nuk thash, tu i thonë, a e më tha, shoqja jote, shoqja jeme tha, shoqja jeme pashkova, a e farë nuk e di ka asa anglishtet me fulma ta. Si ke thash sebeb? A e më konë sebeb, tha unë mullzu, që na menu në afisë o gjallartë, imi shkak dhe sebeb, tjetë në përqafu islami. Jo thjesht, zanotin tanë shka i dinti, përvecoje edhe leja amër. Amër leja edhe thotë, mashallah, që përdip ka zanotin, kush mësoj t'yje? Valla fejen kam su muje, mës me rejt, i drejt, korekt, mës me të bojile, me dëshirë, me mahanit. E pse gruja? Tha një dit gruja jote, tha më thirit e shpia jote, e kështë e bo një qirë të mirë. A që kanë që me lezeqëm, me cyni, tha. I thash, a më tregon që shmarohet, tha më tregoj. Tregoj që shmarohet. Edhe nga kjo thëm lidit e shira u bona, këshik e ofërt, i lidha mi qasin, të ofërt, shoqe me këta, duke e ndeta, kër e shtonë dhe fejtë e pranua feja. A hajtë thash, a jatë nuk dine na jonë, nuk dine ka zua jetë a di, the. A ma shka dhe, e di katimin, nuk ban hile nga ti, e ban për i zotë zotë i katimin, edhe amële ka lanë. Edhe ka përçafu fejen. Po, të në nënallar të ozë kanë ditë, ama ta shkas për dine me marua, ama së për në doko në lezeqëm. I kanë thonë një djetarë që letet më arshët, thot njoni, kanë thonë shpeshtë në stajma i nonë. Gjithë më kër i bandi u shqibin, ma letë kanë shumë. Shumë vetë lezeqëm e banë i nonë. Pse qërë kur të e bojtë njëtu në shumë, hiqë s'kam kur farë apetiti, oreksi. Fatoj, nana, thot o birë, detyru më të regu, kur, s'kam dish më të regu, po qëtasht. Gjithmonë kur ta bëj çatu ushim këtu që vjen lezetshëm, unë duke marr ushimin gjithmonë çat kohën, derisa përfundoj, unë baj dhikr me 1000 herë. E baj për mend subhanallahu walhamdulillah. E kuptova pse kanë lezetshëm. Ka për mend Allahun, te për mend Allahut, u ka bë lezetshëm haja pija. Dhe pse ka qenë dashamë një groshë thjesht, jo me lloj-lloj ushime tona, se na kanë lloj-lloj ushime, ama na bëna bismillah, të boshim, Allahu muzoft. Çat drejtë han, çka u ndodh kjo? Për me ndrejqë, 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 ndrejqë dhe futët mrejna, ma, hinë mrejna, kur ta është, s'ka në lezenëshëm, s'pas në apetit, ka u porejkësi, mule mel hapa, vitamina, porejkësi, jo, i që mësë mërë në vitamina, vetëm, bismillah, si qërish, për i të allot, u se kanë qëmë dhe buka me ujë, supa kënaqë, nuk ka nevoj mishë, ama kur se bashkë bismillah, se kime njetë pasër, nuk banë dhikër duke andër, unë e kam dëgju për bimbazin rahmetullah alej, kam dëgju nga Sheikh Husen Jakupi që kam tagu në Egypt, a i thot për ogjën bimbazin, Allah i më shëruf, të regon, thot, kur kam ongër ma ta buk shpesh Saudi, shpesh shërhante buk, para se me fut ka fshatën në gojës, pa e kem bidhëtër, la hule, la kujtë, la billah, nuk e ngritë të zonin, mirë po, aq pak, jenë dëgjojsha, ose për men ka Allah, pa e kur të haje bukun, be, a disa lezeti dohet, be, buka i dohet me lezet që mse mishë se sa çokolada. Të na fëmijët tonë çokolada është më e kançëm, çipsat se buka. Po çipsi ku ban mor çipsi? Hiç më nuk e kançëm ajo. Amba çe për fat të keq. Do të bëkon mishtë, a? Zanotin mi ftu njerëzit në rrugën e Allahut. Tregon njëri thotë, një ditë thotë poshtë një person i cili e kishte marr një kali edhe mundoi që me shtin shtall. Ai thoni shtall? Objekti ku i shtin kafshët. U mundoj ke beshtin, nuk muj ke beshtin. Shku një 2 veta, 3 veta, 4 veta, e zga të dorëm një ndimu për me fut në shtot, asë njënë nuk muj ke. Kure pashta mu dhim, ju afrova. Shkova të kali, thët, ju afrova të bust. E prega të bust, edhe e bonë 200 surë se një dhani shka ushim. Ka dhale, ka dhale, ka dhale, ka dhale, dhe e futa. E na du më konë qëtu. Amër, amër mi alëna tina, që me përftu marë në gjami, marë në për me këtebe. Sa interesant, du të më njohë gjuhën e kalit për me bërë, e na du me ditë gjuhën e davetit, nëse duna, qka, me bërë davet.
E personi kam i përmen se njerëzit i përgjën fryteve. Fryteve. Ka njerëzit sikur se frytet. Nëse a di arsyen dhe senzin e fryteve, kemi a dit edhe senzin e njerëzve. Së është e tregova, komunikimi me njerëzit është një nga zanatët dhe artët më të rëndësishëm. Se? Se njerëzit kanë diferenca. Nuk janë me karakter të njerët. Nuk janë. Dikush ka karakter të butë, dikush i ashpër. Dikush i ambël, dikush i ith. Dikush do të me folë ma ta shumë, dikush me pak. Ha? Plojloshëm. Andaj, nuk është edhe le. E ta është kam i sirë disa fryte. Edhe kam i tërgu si pas fryteve janë edhe njerëzit. Ananasi. Nësa ananasin dhe kepën, e ndojmë i përgjys, kime pas e mbrejna, e ka një shtresht forme të rumullak. E keni po? Përbashku të dytë. Mirë po, po e provove, a ndryshojnë. Ananasi lezeqin kanëshën. Mirë po qepa e ka të kundur tënë. Andaj, janë njerëzit i njënjë njëni me tjetin në shumë cilësi dhe interesa për jashtë, të rumullak si qepa dhe ananasi. Mi po në thelsirën, në sofutë të thelsirën e tyve, në jetën e të të brendshëm, ndryshojnë si pas interesave. Kjo është diçka që ka duhet na me pas konsiderat, me pas parasysh ta, nëse do na me komuniku me tipat e njerëzve. Nisoj përgojnë, ama dikush o kep, dikush është ananas, ha, tathar, dy, shenjë bëllë është, sot e postova në Facebook, e murë nga këto edhe disi e përpilova. Disa njerëz i përngjojnë limonave. A? Limoni ka shijen e tha. Mirë po, nuk ka lezet sofra pa limon. Barëm një limon kërkua, bëhat e kanë shumë salata. Kipo? A? E, këtil janë disa njerëz, i kanë shpirt kritik. A? Bëj kritika sa të disa tjerë thunë, subhanallah, ki vetëm siklet për nashtet, për na mërzit, gjithmon përzit. Mirë po, ata duhet një dëgju, her pasere. Pse? Ata ta zbulojnë gabimet, na zbulojnë neve, edhe ato akta që kena negative na transferon pozitive, saj ka po diçka të na, për ta thot, subhanallah, i po është disa kështu banë, disa, ata në zbonojt vetat, edhe ka qëllimin dhe njëtën e pasër, andaj duhet, se palimans po banë, po dhe paksi njerëzin gjemot, nuk ja vlerë. Tre, banana, aje ka shirën mirë, dhe shumë vlerë ushqimore, mirë po, për me hangre dhe për me ngranë me konsumu, duhet me azburu shijen, pa tjetët duhet me, me qëru, se nuk hata shtu. A këni po duesh bëngër bananin për statin? Ha? Dhe me qëru, ka dale, javash, javash, ha? Edhe bëtë kitë gjithash. E, qëron dhe ha? Janë disa njështë të cilet, njështë që shien brend ditë të tyre, i kanë energjit tja zëkonqëm, të cilet duhet mi qëru ato njërës. Duhet mi prejk ato. Ha? Duhet mi bo bira për mi zbëllu me qëllim, më orientu drejt produktivitetit. Ata duhet mi qëru, një qështu, mi e ik palton, e ke palton, ullu dhe bisedo. Disa ju përngjan manafera. Dhe shua manafera? Ata monat e ku që qenë me fera. Aja gjakos, ban gjak, nëse e prek. Mirë po, ndërko që ka njerët, të cilët i trajtoj me kujdes, duke nëzir presaj frutët e omla dhe plot vlera ushqyse. Të ngjashëm me të janë shumë njerës që në rrethojnë. Ata kanë thera, a me kanë që me të lezëqëm. Kur përpichës të afruash, kur përpichës me afru, dhe i tifton në diçka që është të bëshëm, ata ndoshta ta këthime të keqë. Ndoshta dhe të qajtë dhe të ironojnë. Por nëse u asbulon qilësin e zemrës, kemu mahnit me mbëlsirën e botës të tyre mbrendshëm. Thera kanë, fishkur ta ishtë mana, knoqësh, edhe ato thërën dhe njënë me fjallë di shka. Mirë po ja zbulove qilësin, qilësin e zemës ja zbulove ata, knoqësh farë brendësit të mire ka. Përfiton ma ta, kemi thonë subhanallah, pse mërët s'kam jetu dhe se më shoqëru me këta. Dutë me ditë na, se si mi përvecu. Edhe katët qërshia. Kur ta shishë kokët të qërshies, të mrekullushëm. E ta opi një fort nga mrejna, kur ta shishë që të minjën me zgo qërshirën dhe me marë, që ashtu të josh qërshia, preja shishë pa e shiju, më shalat që fërpamje, e pa mundëshëm pa e marë, dhe nëse s'ki pare, munosh edhe me vijem. Mirë po, gjdo kukër qërshie, në gjome vëmendje, gjdo kukër qërshie, zakonisht shoshrot me një kukër qeter, me dytën, me tretën, me të katërtën. Në jetën e përdiqme, dëgjojmë dhe takojmë me njerës të janë shuar, janë fokus, ka ndonë mejdan, në arendin e davetit, por, sa do të aftë që janë këto, është e pa mundur,
që suksesin ta kenë korë krejtësisht vetëm këto, pa ndihmën e askujt. Në fakt, në shumë nicën e rasteve, njerëzit që e mbështesin dhe përkrojnë janë kontribut shumë të madh. Ata që kanë jashtë, ata japin kontribut për arsye të ndryshme, ata mbesin pra paskenë nuk njihen. Ti e thish se kokën e porçëshis, ama e dytë, e tretë, e katërta jep fuqi për me dole para. Disa që janë në fokus në rën, mos mëno vetëm ato janë, po ato që janë nga jashtë nuk shihen, pshin, ata japin përkrojen dhe ndihmën më të madhe, po mirë ata nuk kanë dëshirë më shfaq, rrin gjithmonë pra paskenës. Edhe funda hurmat arabe. Që do të bëkon tipi njerëz të gjithmonë, nëse do të lëshojmë hurmat arabe, zbulojmë se ata mund të më përdor për çdo sen. Çof hurma thot me tamal. Qosh ajo, qosh e thot, qof e njum, e lezet qëm, prej asaj marron loj loj, marmelada, urma, gjdo se në urma se kanë qëm. Po, edhe bërthama e mrenë qëm, kërrejt fun e kryje, ashe dobe shëm, edhe ne njerëzit duhet të jemi të atit, sikur se urma të arabe, të e me kemi kontribut më shumë se e bë një aspekt, gjdo aspekt me pas hisë dhe vetë, edhe në dave, edhe humanizm, edhe në gjami, edhe në hajrat, edhe në lutje, edhe të prindit, edhe të shushria, edhe të kushia, abe gjithmonë, këtë kanë me dalë para Allah, ditën e kiametit, më ta parin, këtë kanë me dëshmu për tyje, bajsi urma, edhe në qaj, edhe në sok, edhe në tomër, edhe thot, edhe kanëshme, atë, e lezeqme, e dobishëm. Këto ishën ato fjallë të cedë më kujtuan, duke lutë Allahun Gjeleshanu Gjellet Gjelalu, përfitojmi nga këto mësibe që ka unë sot va prezentuva juve, duke njësë mas pakti, vëllaj, sinqerisht nga vetja ime, se dhe unë e kam nevoj ma shumë se jo vëllaj, për kësi tema dhe për kësi këshila, me një tënë kohë unë i tërgoa juve, po dhe vetës ti me ja drejtova këto fjallë, Allah i shpilej për në gjimin, dhe sa lutë e jo në fundit është, Alhamdulillahi, Rabbil Alamin.